Një dit para fillimit të muajt korrik, lëvizje në pikën kufitare në Merdarjen mjaft të ralla. Andaj dhe angazhimi policëve kufitar është më i vogël. E veturat e ralla që kalojnë këtë pikë kufitare obligohet të ndalen në dy vende. Pas kontrollit kufitar, nevojitet edhe pagesa për policën e sigurimit. Kjo pagesë çuditi njërin nga mbrëmjtarët i cili nga mediat kishte marrë vesh se qeveria do të mbulonte edhe këtë vit policën. Ku pagu për 2 muaj ditë 35 euro. Çka ja thon aty kur të shtu? Unë kesh në sigurim aty i pyeta ku më dëgjum bes lajme që i kanë jek sigurimin, po tha duhesh më pagu patjetër. Lajmi për mënyrën e rimbursimit të marrë nga ekipi televizionit e që sipas tyre kjo është një humbje kohe për ta. Unë s'kam kohë vetëm, unë vetëm kam i kry, i kumpru fëmin prej shkollës, i kalçu shkolla dhe du më kry. A kini pak të më kam i një kështu procedura? Ku kam vak vla, unë që tashtë, shko vak. Por a unë njoftua nga pontore në sportel që do të rimbursua nga qeveria. Thash, kur të një me hek, vëtë si thash a se kini hek. Policia tha do të me morë sigurim, thamë okej, okay. Edhe te aj, bëllit e shta me pagu me kartel. Po tha ja, kesh është ma mirë, se s'am okej. Duke kryer këto pagesa, një mërgjimtar që vjen nga Italia, thot se edhe Kosova nuk po dallon asgjë nga shtetet tjera tranzit që kalojnë. Paguj sigurim në Itali, paguj sigurim, tu paguj atje. Ka dhe prej atyre që duhet të paguajnë policën, por që nuk do të kompensohen. Jam duke kaluar tranzit këndej për të shkuar për pushime në Durrës. E kam paguar policën e sigurimit, për 2 javë me kushtoj 15 euro. Numri veturave që kaluan këtë pikë kufitare ishte e ulët gjatë kësaj dite, mirë po shumë amledhur nga pagesa policës ishte konsiderueshme. Deri në mesditë, rreth 50 vetura kanë kaluar në pikën kufitare në Merdar, ndërsa shuma që kanë paguar për policën kufitare llogaritet diku rreth 8000 euro. Ministria e Financave ka publikuar edhe formularin të cilët duhet ta plotësojnë mërgjimtarët në mënyrë që të kompensohen për shumën e paguar. Dy vitet e kaluara, policia subvencionuar nga qeveria merrej direkt në kufi pa pasur nevojë për aplikim.